Tretar suarit me shtetësi të huaj, Mario Milošević, Jovan Pavićević, Strahinja Danoković janë persona me rrezikshmëri të lartë. Policia e Kosovës gjithë operacionin kishin nisur rreth 3 muaj më parë. Në këtë operacion janë përfshirë edhe njësit inteligjente të KFOR-it. Dyshimet e para mbi të arrestuarit kanë qenë si narkotrafikant, por gjatë hetimeve ka dalë se ata kanë plane të tjera. Në bazë të informacioneve që ka siguruar Tribuna Channel, grupi kriminal ka qenë shumë i informuar dhe i përgatitur. Ky grup ju ka vënë së paku 10 veturave GPS për t'i përcjellur dhe të gjitha numrat sipas informacioneve kanë qenë 043. Informacionet flasin se këta i kanë pasur në veshgim disa persona me rëndësi të veçantë me qëllim që të përcjellin aktivitetin e tyre. Policia e Kosovës gjatë arrestimit kanë konfiskuar edhe një bllok me shënime ku personat e arrestuar përveç tjerash kanë listuar edhe shpenzimet që kanë pasur në lidhje me aktivitetin e tyre kriminal. Burime policore bëjnë me dije se shteti serb zyrtarisht ka kërkuar nga Euleksi dhe nga Unmiku ekstradimin e menjëhershëm të Strahinja Danoković, gjë që ngrit edhe në më shumë dyshimet se bija serbe ka qenë në përfshirë ose në njohuri për aktivitetin e tij në Kosovë. Ka dyshime shumë të forta se grupi ka pasur plane që të vrasë politikan apo persona me rëndësi të veçantë nga komuniteti serb me qëllim të prishjes së situatës së sigurisë në vend. Secili nga të arrestuarit ka dosje të rëndë kriminale, e cila lidhet me vrasjet që ata kanë kryer në vendet e tyre. Eksperti i çështjeve të sigurisë Drizan Shala nuk e përjashton mundësinë që këta persona të kenë edhe bashkëpunim me shërbimet sekrete të shtetit serb. Të pas elementin këtë që është element ku këta persona përbën një grup kriminal të organizuar, të mund hinë në fush në krimit të organizuar, nuk është largë mend që edhe shtetet të bëjmë një hipotetikë edhe shtetet, si kërë shteti serb, por me strukturat të saj kriminalit që egziston një shtetë në tyre, të arrinë do një bashkëpunim me këtë grup kriminal dhe të kryon të mund trazira të ndryshme qofshin edhe me vrasë. Si pas ti, veprimet e grupeve të tila kriminale mund të ndikojnë në destabilizim të situatës dhe nga kjo të arrijet një ndikim të dialogu mes Kosovës dhe Serbisë. Është largë me që edhe këtu struktura kriminale të startun të kenë një influencë, startun të bëjnë veprime konkrete në rublimin e Kosovës, ku me pastaj, pas kryes të këtynve akteve të mundshme nga këtu grupe kriminale, të ndikohet të mundshme në procesin e dialogut. Por si pas njoftimit të gjykatës themelore në Prishtinë, Mario Milošević, Jovan Pavićević, Strahinja Danoković, dyshohet se kanë kryer veprat penale, bajtja në pronësi, kontroll ose posedim të paautorizuar të armëve dhe blerja, posedimi, shpërndarja dhe shitja e paautorizuar e narkotikëve, substancave psikotrope dhe analoge. Ndërsa e dyshuara, Laureta Zyba, dyshohet se ka kryer veprën penale, falsifikim i paras.